Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni një kokër dardhë në ditë dhe do mbetenin pa fjalë me atë që do t'ju ndodhë. Dardha është një nga ato fruta që nuk të zhgënjen kur. Është pa dyshimi nga frutat më të shishëm dhe plot lëng të verës, por edhe me pasur me vlera. Dardha është një burim i shkëlqyer i fibrës, beta-karotenit, vitaminës B. Ajo përmban gjithashtu minerale të rëndësishme e të dobishme për shëndetin e njeriu. Studimet të kohëve të fundit konfirmojnë se konsumimi ditor i dardhës luan një rol të rëndësishëm në përpjekjen për të mbajtur një pesh nën kontroll. Të dhënat e studimeve të fundit kanë hedhur dritë mbi përfitimet kryesore të dardhës. Ato kanë zbuluar se njerëzit që hanë dardhë çdo ditë janë 35% më pak të rrezikuar nga obeziteti. Ky zbulim ja turbohet faktit që dardha është e pasur me fibër, vitaminën C, magnez, bakër dhe kalium. Veç kësaj, dardha është një frut që ulë rrezikun e vdekshmërisë nga sëmundjet, sidomos nga sëmundjet kardiovaskulare, pasi e pastron organizmin në mënyrë rrënjësore nga toksinat që ndodhen në atë. Dardha ofron shumë benefite, ndaj, mos ju ndani konsumimit të saj. Dardha është një frut i shishëm, i ëmbël dhe me shumë lëng. Ky frut përdoret gjërësisht në të gjithë botën, pasi arrin të përshtatet mjaft mirë me të gjitha klimat. Dardha është e pasur me lëndë ushqyese të cilat ndihmojnë në trupin tuaj të marrë vlerat e duhura. Në këtë video do ju tregojmë të gjitha përfitimet që do të merrni nga konsumimi i saj. Dardha ndihmon në uljen e peshës. Ankesat më të mëdha të njerëzve lidhen me kaloritë e larta ushqimore. Dardha është një nga frutat me kalori të cilat mund të ofrojë më pak dhe kështu zgjidh nga problemet tuaja më të mëdha të verës, siç është rënja nga pesha. Dardha ngrej imunitetin. Dardha është e pasur me antioksidantë dhe vitaminën C, që janë të dobishme për sistemin imunitar, pasi ato stimulojnë prodhimin e qelizave të bardha të gjakut. Ajo përmirëson shëndetin e zemrës. Dardhat janë një burim i shkëlqyeshëm i kalium, që do të thotë se mund të kenë një ndikim të rëndësishëm në shëndetin e zemrës. Ajo shpejton shërimin. Vitamina C është gjithashtu një pjesë thelbësore e sintetizimit të indeve të reja në organet të ndryshme dhe në struktura qelizore të trupit. Kjo e mban metabolizmin e trupit duke ecur mirë dhe siguron të gjitha funksionet kryesore si duhet. Por kujdeset për flokët dhe për lëkurën. Një nga vitaminat për të cilat njeriu ka më shumë nevojë është vitamina A. Dardha e ka më shumë ecë këtë dhe kjo më njëherë ndikon në luftën për të përmirësuar flokun tuaj dhe për të pasur një lëkur akoma më të shëndetshme. Dardha njihet si një nga frutat me vlera më të larta ushqyese. Ajo është e pasur me fibër, vitaminën A, vitaminën B1, B2, C dhe E, acidin folik. Gjithashtu në përmbajtjet e tyre ka edhe bakër, fosfor dhe kalium. Sasi të vogla të kalciumit, hekuri dhe magnezit. Kurse përveç kësaj, kanë një ndikim pozitiv në shumë organe vitale. Disa nga efektet shëndetshme që dardha ka janë përmirësimi funksioneve të zemrës. Dardha ka një rëndësi të veçantë për sëmundjet e zemrës, mjafton një dardhë në ditë edhe do jeni më të mbrojtur nga sulmi në zemër. Fibrat që ndodhen te dardha janë një mundësi e mirë që ndihmojnë për të mbajtur zemrën të shëndetshme, por edhe rregullojnë presionin e gjakut dhe normalizojnë nivelin e kolesterolit të keq. Ato mbrojnë trurin. Dardha ka një ndikim pozitiv në tru. Vetëm gjysma e një dardhe përmban 15% të marrjes ditore të bakrit, një mineral që ndihmon në ruajtjen e sistemit nervor dhe gjithashtu nxit fuqishëm edhe anën mendore. Dardhat janë një burim i shkëlqyer i fruktozës dhe glukozës, të cilat ndihmojnë për të ruajtur energjinë gjatë gjithë ditës. Ofrojnë benefite për sytë. Dardhat përmbajnë antioksidues dhe vitamina, të cilat janë ushqimet më të mira që mbrojnë sytë tuaj. Studimet kanë treguar se konsumimi i rregullt i dardhës në mënyrë të konsiderueshme zvogëlon rrezikun e rridhur me degenerimin makular. Për shkak të përqendrimit të lartë të fibrave që ndodhen te ky frut, ato kanë aftësinë të parandalojnë formimin e dhojeve të ndryshme të sëmundjeve. Të pasur me antioksidues, mbrojnë qelizat nga radikalet e lira dhe gjithashtu përmbajnë acidet që paralajmërojnë formimin e sëmundjeve të rënda në organizëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.
Dardha jo vetëm që ofron shije shumë të ëmbël, por ky frut do ju ndihmoj të parandaloni edhe një sër sëmundjesh të organizmit tuaj. Shumë studime kanë evidentuar se dardha është një nga frutat me vlera më të larta ushqyese, që ndihmon organizmin në disa aspekte. Me lëngun e dardhës mund të qetësoni fytin e irrituar nga kolla. Dardha njihet për efektet qetësuese kryesisht kundër djegjeve të stomakut, gastriteve, kolitit edhe kundër problemeve me zorrën e trash. Gjethet e dardhës përdoren kundër sëmundjeve të rrugëve urinare. Cipa e dardhës bën mirë për pastrimin e veshkave, ndërsa lëngu që përfitohet nga zjerja e degëve të dardhës ndihmon në uljen e temperaturës. Dardha përmban një sasi mjaft të mirë të vitaminës A, vitaminës C, vitaminës K, B2, B3 dhe B6. Ka gjithashtu folate, por gjithashtu lidhet edhe me parandalimin e osteoporozës. Dardha ul kolesterolin në gjakë. Dardha është shumë e pasur me fibra dhe e mbushur me veprimtari ushqimore antioksiduese. Përbërësit që gjenden të dardha parandalojnë sëmundjet e mushkërive dhe stomakut. Ato ndihmojnë lehtësimin e dhimbjeve të kyçeve dhe ofrojnë benefite të mëdha për shëndetin. Pa diskutim që dardha është një nga frutat që nuk duhet të mungojnë në tavolinën tonë, pasi ka vlera të rradha ushqyese. Në qoftë se ju keni hequr lëkurën prej këtij fruti, fatkeqësisht keni hequr edhe pjesën më të domosdoshme prej tij. Lëkura e dardhës është e pasur me vitamina, fibra dhe vlera ushqyese, të cilat e i kalojnë vlerat e saj se çfarë gjenden në të. Në mesin e përbërësve të tjerë cilësor, duhet theksuar flavonoidi, materiale që pengojnë në rritjen e qelizave të dëmshme. Ky frut i ëmbël përbën një burim të madh të vitaminave dhe kriprave minerale. Dardha nuk përmban substanca që shkaktojnë alergji, prandaj rekomandohet si ushqim për fëmijët dhe personat alergjik. Në çastet e shëndetit, edhe dardha do të vendoset krahas mollës dhe portokallit. Dardha pas ngrënjes, ashtu si molla, nuk duhet qëruar, pasi shumë vlera ndodhe në lëkurën e saj. Por cilat janë aftësitë kuruese të dardhës? Lëngu i dardhës ndihmon në qetësimin e fytit të irrituar nga kolla. Është mjaft e njohur për vetit e saj zbutëse dhe qetësuese, sidomos kundër djegjeve të stomakut, dispepsive, gastritit, kolitit dhe problemeve të zorrës të trash. Dardha përmban një substancë të quajtur pektin, e cila qetëson zorrën e trash në rastin e diarrez ose kapslëkut. Dardha luan një rol në uljen e kolesterolit në gjakë. Vetitë e saj diuretike ndihmojnë në nxjerrjen e shpejtë të toksinave nga organizmi, duke rritur edhe prodhimin e acidit urik, çka ndihmon personat me artrit urik. Vetitë e saj pastruese ndihmojnë në uljen e dhimbjeve të kyçeve. Dardha përmban elementin si bor, i cili ndihmon në mbrojtjen e organizmit nga osteoporoza. Dardha njihet për efektet e tyre pozitive në forcimin e kockave. Ky frut i shfrytëzon kokrat, gjethet, rrënjën dhe lëkurën e degëve ose trungjet, të cilat mund të përdoren edhe gjatë dimrit si të thata, por edhe mund të mblidhen dhe të thahen në verë në hije. Ky frut shëron rrugët urinare dhe prostatën. Dardhat janë të mbushur kryesisht me vlera ushqyese, gjithashtu një burim i shkëlqyer i fibrave, vitaminave A, B1, B2, C dhe E, acidit folik. Ato janë të pasur me bakër, fosfor dhe kalium. Sasit e vogla të kalciumit, ekuri dhe magnezi, kurse përveç kësaj, ka një ndikim pozitiv në shumë organe vitale. Dardhat janë të shëndetshme për zemrën, kurse në sëmundjet e zemrës janë në shkaku më i madh i vdekjeve në botë. Vetëm një dardhë në ditë mund t'ju mbrojë nga sulmet në zemër. Dardhat përmbajnë antioksidues dhe vitamina, e cilat janë nga ushqimet më të mira në mbrojtjen e syve tuaj. Studimet kanë treguar se konsumimi i rregullt i dardhave në mënyrë të konsiderueshme zvogëlon rrezikun e lidhur me degenerimin makular. Dardhat janë një burim dhe një frut ideal i vjeshtës, i cili për shumë arsye duhet të konsumohet sa më shpesh. Në kulmin e verës dhe gjatë gjithë vjeshtës, dardhat janë nga frutat më të konsumuar. Në mënyrë të shkëlqyeshme për të filluar është të konsumoni dardha në mënyrë më të shpesht. Arsyet janë të shumta pse duhet ta bëni këtë, ndërsa në vijim do ju sjellim vetëm disa prej tyre. Dardhat janë një frut shumë i pasur me fibër. Ushqyes i pasur me fibër ndihmon në parandalimin e fryrjes, ruajtjes së nivelit të shëndetshëm të kolesterinës, ndërsa fibrat janë të ndërlidhura me rrezikun e reduktuar të sëmundjeve të gjirit, sëmundjeve të zemrës dhe diabetit të tipit 2. Dardhat janë një burim i vargut të tërë të vitaminave C, K, B2, B3 dhe B6.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bonit like dhe ta shpërndani data në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.